shumë keq motra. Të gjithë janë pa punë. Të gjithë janë domethënë në zero janë. Është gjinaçi të çojë të buka, se buka është që ha çdo ditë. Nuk është një jetë domethënë që e morë sot e hodhe nesër. Prandaj kjo duhet të mirët masa për këtë që të ulin këto gjëra. Atje ka 700 lekë, ka 600 lekë, ka 500 lekë. Buka këtë, e? Dua e ramët, ramët. Po seshë, nuk e një përbalushë, po kush ka të gjonë, kush ka qenë halë. Të bëjnë me i pension 100 mil e ka. Të marrë i nërseta, të marrë bukëna, të marrë duhana, të marrë zjedhëna. E shi pa të marrë përbalushë. Në vend të ure të bukë angrije. Po e lë ndonë murin ti ma kitë. Dorin në vazile më shpuj një të se një e dashtë të Të punikën e ekonomia e shtetit pështë, dash lek, dash mos jesh, është kot vlatë, 1.000 lek. Sa vete? Ne e përbalojmë se kemi 1.000 lek të shetë.